Dryshe nga shumë të rinë që ka zgjedhur të braktisin vendin e tyre dhe të largohen për në emigrim, Vangel Licin ka zgjedhur të braktis emigracionin dhe të kthejet në fshatin su të njësis administrative qender në bashkin e Lipohovës dhe të investoj në sektorin e blektoris. A je ka trashgimi i blektorin nga familje e ti dhe tashme për kujdeset për më shumë se 700 të imta. Jam 10 vite, jam këthia nga emigracioni dhe e pashtë arsishme gjithë të me blektorit dhe... Kini trashgimi këtë nga, nga familja? Apo... Kanë patur së të rgjishri i bëmë edhe neve. Sa për duan, sa pun duan për të... Duan 24 orë të duan të lidhur. Vështirësia me e madhe me të cilën hasem i thot 36 vjeqar është mungesa e fuqis punëtore, dërsa pohon se prodhimin për i tyre është mjafti kënajqëshëm. Shumë me vështirë, se punëtor s'ka, gjë s'ka, Shumë e vështira të mirësh me blektori. Qumë është mishë, djathë, të tëra produktet. Ka kërkesa për to më që si... Po si ka kërkesa? Bashkë puni me këto bujtinat familjare që hapen për turizmi po, për produktet? Po, ja, sot a i erdi mori di, di shelek, është gjë mirë. Se dërshes edhe unë produktin tim edhe a do bëj punën, do t'i vi turisti, do marri mishin. Në fshatin subjektoria ka qënë tradite vjetër të cilët banorët vazhdojnë endet arruajnë.